duke e perifrazuar dhe njëherë, Derdimenin e sapo zgjuar me bluzën e jeshilosur. Si është Partia Demokratike tani me zgjedhjen e 29 korrikut? Do të japi përgjigje atyre pyetjeve, do japi llogari për atë që ka ndodhur. Opozita e ka rrugën e saj. E ka prishur pushimet e tij sepse dihet që gushti dhe pjesa e parë e gushtit i rezervohet pushimeve, por gjithsesi ka marr pak nga koha e tij për të bërë gjithatë status të gjatë. Zotirama, kjo patjetër, ne diskutuam pak se nuk është duke pushuar sepse çështja e inceneratorëve që është hapur në SPAK dhe po i shkon e gjithë qeveria një nga një në qelitë e burgut, sigurisht që nuk mund të ketë qetësi për një kryeministër që është futur në afera të tilla. Mirë, gjithsesi është treguar pak më i tërhequr nga daljet mediatike apo nga komentet apo statuset. Ne e komentuam edhe pak më herët atë që më kujtohet një status kaq i gjatë i zotit Rama në 2017-ën kur thoshte hajde flasim ato letrat e famshme 1-shi, 2-shi, 3-shi me radhë. Ishte... Duket që është në hall. Pra, kërkon të mbuloj, kërkoi të mbuloj të vërtetën. Sepse ai shumë kur shkruan kaq gjatë, ka diçka që dhe hum ti hum në ato që thotë dhe në fakt ai me dy fjalë do të thotë janë organet e drejtësisë, nëse ai është i qetë, është i pastër, gjithçka konform ligjit, nuk duhet kërkoj llogari pse tani dhe pse pastaj. Mirë, po ndodh tani. Me një postscriptum, në fakt zoti Rama e qartësoi, ëh, ato rreshta që mund të ishin edhe të Twitterit, duke thënë që kulla do të bëhet dhe pik në fund. Domethënë ai ka vendosur, në fakt qyteti dhe Shqipëria është bërë siç ka thënë zoti Rama, sepse ka përfituar nga kjo gjë. Pra oligarkia politike dhe ekonomike, financiare është shumë e fuqishme. Dhe ne këtë kërkojmë të zhbëjmë. Partia Demokratike pikërisht këtë aksion ka në betejë të papajtueshme me korrupsionin. Ne të gjithë ndjejmë. Qytetarët e ndjejnë varfërinë që kanë. Pra ne jemi një vend i cili ka të ardhurat më të pakta për frym, nuk e ka sa vendet e rajonit. Për këtë duhet t'japi llogari Edi Rama. Mirë, ka një rrog mesatare e cila po shkon drejt rritjes, do shkojë 900 euro, ka premtuar zoti Rama. Kur të shkojë, pra, kur të shkojë 900 euro, ndërkohë ke rini që të ikën, ke studentë që marrin përgjigje, ke universitetet në ditë hallit, arsimin po ashtu, pensionist në ditë shumë të këqija, pra, mos harrojmë që jemi 10 vite në pushtet. E qartë. Nuk është viti i parë dhe i dytë. Po, pushtetit të konsumon, po ju e keni rinuar, zotin Rama, me gjithë të përçarje që keni bërë Partinë Demokratike. Gjithsesi, zoti Basha është rikthyer me 29 korrik, çfarë po ndodh ndryshe tani në Partinë Demokratike, apo jeni në stadin e pushimeve të relaksit, të ditëve të verës, unë shoh që jeni angazhuar për gjatë gjithë këtyre ditëve juve personalisht, zonja Karabina, por çfarë ndodh realisht me Partinë Demokratike, tani me rikthimin e zotit Basha? Partia Demokratike, atë që ne kemi deklaruar edhe përgjatë fushatës elektorale është në periudhën e riorganizimit të saj. Madje edhe nga zoti Enkelet Ali Bejaj, asaj kohë drejtues i Partisë Demokratike, është artikuluar disa herë që më njëherë mbas zgjedhjeve të 14 majit do të fillojë më njëherë riorganizimi, rikonceptimi i Partisë Demokratike, e cila për 2 vitesh sigurisht i ka munguar një aksioni të vërtet politik për arsye të problemeve që ka nga lëvizja foltore brenda saj, po gjithashtu edhe nga majoranca. Pra ka qenë gjithkohon agresion, dhe ju mendoni që kjo nuk është me qëllim, kjo është totalisht me qëllim që Partia Demokratike mos jetë alternativë përballë kësaj keqeverisje. Në një vend normal, me gjithë këto skandale, Partia Demokratike e ka sulmuar, por sa ka ditur Partia Demokratike të mbrohet, kjo është çështja. Çështja është që Partia Demokratike duhet të kthehet në një alternativë qeverisë. Sepse kjo qeverisje thash rëndon mbi gjithë ne. Dhe kryeministri dhe kjo qeverisje që ndron në pushtet se nuk jemi ne gati. Në asnjë vend normal, me gjithë këto skandale të listuara që i shpërthejnë si brenda, ashtu dhe nga organizmat ndërkombëtar, pra kjo qeverisje kurrësisht nuk mund të qëndronte. Kështu që Partia Demokratike tashmë është në fazën e riorganizimit të saj. Ngjarje e rëndësishme. Çfarë kuptojmë me riorganizim? Ngjarje e rëndësishme ishte vendosja zgjedhja që u bë për kryetar. Vinim pas një periudhe të gjatë, pati një rifreskim të strukturave, riaktivizim të tyre, sigurisht ato kanë qenë në pritje gjatë gjithë kohës. Përmes një strukture nga maja e piramidës në bazë të saj, ëh? Strukturat që janë strukturat e Partisë Demokratike ekzistuese. Sepse kjo ju ka përplasur, me pjesën tjetër, me zotin Bardhin dhe me grupimin tjetër Partisë Demokratike. Nga duhet nista, duhet niste nga maja e piramidës apo nga baza për të qenë shëndetshme? Dhe ngritja të vinte gradualisht. Kjo ka qenë përplasja apo jo? Dhe ajo që është shëndetshme është që duhet të vinë nga lart.
se filozofit dhe shkencat politike, apo dhe eksperiencat botërore, çati pa themele, na ofrojnë gjithmonë zgjedhjen e kryetarit nga lart poshtë. Okej, okay, kryetari patjetër që do zgjidhet nga maja, por duhen, a duhen themele më të forta për ngritur çatin, apo duhet ngritur çatia pasaj të hedhin themele? Absolutisht, duhet zgjidhet njëherë kryetari, sepse partia është në emergjencë, nuk kemi ne kohë për të humbur. Ju shikoni çdo ditë, ne nuk e dimë se emergjenca është një karabina, se një vit nga 22 marsi deri 29 korrik, Partia Demokratike s'kishte kryetar. Po pra. Nuk u kujdes askush që të bënte zgjedhje. Zoti Ali Bea i qëndroi, edhe pak javë qëndroi pa kryetar fare. Zoti Ali Bea i dha dorëqen pas zgjedhjeve. Atë ishte emergjenca. Po, emergjenca ishte që menjëherë mbas zgjedhjeve të 14 majit, 104.000 vota të qytetarëve, të demokratëve, të cilët besuan tek Partia Demokratike, sigurisht janë një detyrim. Aq më tepër, pra, Partia Demokratike është një aset kombëtar dhe kurseci Partia Demokratike nuk mund të ri kështu në hije dhe të zvoglohet dhe të mos jetë një alternativë qeverisë përballë kësaj keq qeverisje, pra. Okay. Kështu që është emergjencë, po. Sepse pa kryetar, një formacion politik nuk mundet do të ecë një formacion, një bashkim vullnetar njerëzish, të cilët kërkojnë të marrin përgjegjësi për të bërë gjëra të mira, kurse si nuk mund të ecin nëse nuk do kenë një kryetar. Kështu që 29 korriku ka qenë një ngjarje shumë e mirë për demokratët, pasi ne bëm një proces shumë të mirë për zgjedhjen e kryetarit, evidentuam një antarësi të konsiderueshme dhe më njëherë në datën 30 Në mbledhjen e kryesisë. E keni numrin e sakt të antarësisë? Nga 400 e ca, jo, të këshillit kombëtar. Të këshillit kombëtar, sepse u bën këshilli kombëtar, jo, një sekondë, u bë këshilli kombëtar i Partisë Demokratike, bëri dhe zoti Berisha mbledhjen e këshillit të tij kombëtar, ju bë disa pastrime kush kishte bër fushat për një parti tjetër, për forcë politike tjetër, përgjatë zgjedhjeve të fundit apo 6 muajt e fundit nuk ishte qenë aktiv. Do t'ishin jashtë dyrëve, pra kjo ishte një operacion fshesa që erdhi në këshillin. Jo, ajo është një operacion normal, është një operacion normal që po, jeni në kushte të zënë Karabina që ti largoni demokratët edhe pse mund mos kenë qenë aktiv në 6 muajt e fundit. Le ti lëmë më njëan ata të cilët mund kenë bërë fushat për shtëpinë e lirisë në të gjithë koalicionin që u bë për 14 maj. Po këta që nuk ishin qenë dot aktiv në 6 muajt e fundit, e keni luksin ti ju si mendoni që një parti, një formacion politik duhet veprojë me rregulla apo duhet veprojë në amulli dhe çfarë thotë njëri, hajde bëjmë patjetër. Shtëpia me tjegulla dhe me rregulla. Tani ka një status. Dhe ke statuti është e qartë që kushdo që shkon në informacion tjetër politik, automatikisht është larguar. Absolutisht. Kështu që tek Këshilli Kombëtar, të gjitha ata të cilët nuk ishin pjesë, kanë kaluar në informacion tjetër, kanë kaluar në një lëvizje. Detyrimisht ato janë vetë larguar, nuk i ka larguar njëri. Kështu që për këtë bëhet fjalë. Kështu që kjo është e qartë. Dhe kjo është thjesht tash bëhet thjesht për të mbuluar gjëra të tjera apo për propagandë. Pra kushdo që largohet me dëshirë janë larguar nga në informacion tjetër. Pa diskutim që nuk janë pjesë. Por në datën 30 korrik u bë mbledhja e parë kryesisë me zotin Basha dhe ajo që ishte e rëndësishme ishte vendosja për kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike në 2 shtator. Në 2 shtator. Po. Ne kemi pas detaje çfarë do të ndodhi, çfarë rendi do të keni, po, për çfarë do shërbej. Ai njëherë do të jenë ndryshimet statutore dhe të gjitha veprimet organizative, po. Që do të pasurohen këto ndryshime statutore dhe do të përcaktohet agjenda politike e Partisë Demokratike. Pra, cila do të jetë agjenda politike e Partisë Demokratike ndaj dhe thirret në 2 shtator. Okay. Tash nuk kemi kohë për të humbur. Ndërkohë, dhe në fillimin e sezonit të ri parlamentar, Partia Demokratike do të kërkojë dhe dy komisione hetimore në lidhje me dy komisione fondet po? E IPART, po? Ku kanë shkuar. Pra, pse Bashkimi Evropian ndërpret fondet e këtij programi dhe tjetra është për investitorët strategjik. Pra cilët janë investitorët strategjik dhe sa ka përfituar vendi nga këta të cilët kanë përfituar këtë status. Okej. Okay. Se një e kemi pas tekurave për të gjykimin, një investitor strategjik. Okej. Okay. Po, ka dhe të tjerë. Po. Ka dhe të tjerë. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme dhe kjo është në vijën e asaj që Partia Demokratike do të vazhdojë që të shkallmoj pikërisht atë plak të rënd që s'po na leti ecim përpara, korrupsioni. Të gjitha janë të lidhur me korrupsion. Të gjitha këto do t'i bëni me grupimin tuaj që keni mbetur tani, që janë me zotin Basha, 90 deputet sa jeni, apo do prisni edhe grupin e zotit Bardhi, cili ka pas vetes 15-16 tani, numrat janë bërë shumë të vështirë për t'i kuptuar pranë Partisë Demokratike dhe a rrezikon për ta përmbyllur Partia Demokratike zyrtare që në shtator të ketë vetëm
minimumin etik, le temi, të ekzistencës së një grupi parlamentar me gati 7 deputet apo 8. Grupi parlamentar sigurisht është i rëndësishëm në Partinë Demokratike, ato janë njerëz të cilët përfaqësohen. Pra, qytetar, demokrat, të cilët kanë besuar, janë të përfaqësuar nga ata. Në 18 dhjetor të 2021-shit ne bëm një kuvend dhe të gjithë ne ishim të lirë të zgjidhnim, të shkonim në një grupim që ishte i refuzuar nga ndërkombëtarët, siç ishte Lëvizja Fletore, apo tek Partia Demokratike që shkonte drejt Sardhmes. Dhe zgjedhja që e lirë. Tani, për të gjitha ata deputet, apo antarë të kryesisë, të cilët e kanë ndryshuar këtë qëndrim, që nga ajo kohë, në fakt do të ishte mirë që ata ta qartësonin qëndrimin e tyre politik, dhe unë besoj që ato do ta qartësojnë këtë qëndrim politik. Sa ato s'mund të jenë dot. Edhe kështu edhe ashtu nuk ka. Jo, nuk mund të jenë dot. Por jashtime do ket? Nuk di për jashtime, por ata duhet e kanë detyrim, janë deputet. Dhe sigurisht në statusin e deputetit, kur ti ke marrë përgjegjësi dhe përfaqëson, ti nuk mund të rish dot pa qartësuar qëndrimin tënd politik. Nuk mund të fshihesh andej edhe këtej. Pra, Partia Demokratike është kjo, zgjedhjet janë bërë, ka pas debate, po ka pas, ka pas përplasje platformash, po ka pasur, dhe shumë mirë që ka pasur, por gjithçka është konform statutit të partisë, konform ligjit, nuk është shkelur asgjë. Kryesia ka vendosur me shumë zvotash që do të bëjë zgjedhja kryetarit. Ktu ka qenë përplasja. Unë uroj dhe shpresoj që të ketë reflektime nga të gjithë ata të cilët kanë dalë me siglën e Partisë Demokratike, pra kanë dalë nga votat e demokratëve dhe kanë detyrim këtë gjë, kështu që të mbajnë një qëndrim të qartë politik. Betejë jon është me Edi Ramën dhe këtë qeverisje të korruptuar. Dhe qytetarët këtë kanë interes të dinë. Sa Partia Demokratike do të jetë e besueshme për të kthyer në një alternativë. Kjo është sfida e Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike sot. Pra, sigurisht që ne kemi një platformë, Zoti Basha ka përgjatë kësaj periudhe ka artikuluar teza shumë të rëndësishme, tashmë dhe sot i bën thirrje dhe i është përgjigjur në fakt këtë kryeministrit. Jo vetëm i është përgjigjur në lidhje me vetingun. Po, vetingu i politikanëve, ashtu siç është bërë. Jo, jo, vetingu i politikanëve. Pra, sa këtu është e gjitha. Sepse çdo gjë që ndodh, pra kjo korrupsion galopant që ndodh, nuk mund të jetë i shkëputur nga politika. Kështu që por derisa ne po shikojmë këtë lidhjen e politikës me krimin dhe korrupsion kaq i lart, atëherë Zoti Basha i thot kryeministrit që t'i lërë ato rëmuzet e veta, por të pranoj atë iniciativën e Partisë Demokratike veting për politikanët, ashtu siç është dhe për prokuror gjyqtarët dhe policët. Kështu që këtë kërkojmë ne. Ndërkohë thash ne kemi të qartë atë qëndrimin ton, Partia Demokratike do të ketë nismat e saj në lidhje me vetingun që do ta kërkojë këtë mëngul. Por njëkohësisht dhe miratimin e një pakete ligjore të rëndësishme për dënimin e politikanëve të lartë dhe sekuestrimin e pasurive që vijnë nga afera të tilla korruptive. Pra pastaj një agjent të ngjeshur në shtatorë në vijim. Po. Dhe kjo është një interes të madh publik. Me shumë interes. Po kjo është një interes të madh publik dhe nëse ne do të jemi të qëndrueshëm dhe koherent në çka do të themi, transparente të vendosur, unë besoj që qytetarët shqiptar do të besojnë tek Partia Demokratike, mos harrojmë që besueshmëria nga ky korrupsion i lartë është shumë i lartë e qytetarëve dhe me të drejtë, pra nuk besojnë as tek qeverisjet më, as tek formacionet politike. 70% e tyre nuk votojnë. Kjo është një këmban alarmi në kushtet në cilat ne jemi që kushtet e vështira këtu, gjendjet e vështira ekonomike, largim masiv të rinjve, domethënë gjithçka është në dëm të shoqërisë shqiptare dhe tonën. Kështu që unë uroj dhe shpresoj që Partia Demokratike do të arrijë që të jetë një alternativë e besueshme qeverisë. Ne shpresojmë. Mirë, zonja Karabina, ju falenderoj shumë që ishit në rubrikën Opinion. Pushimi të mbarë dhe shumë suksese në gjithë punën tuaj sepse agjenda do të jetë vërtet e ngjeshur me shtatorin. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, faleminderit dhe juve që na ndoqët në rubrikën Opinion. Publicitet, rikthehemi pas pak së bashku sërish.